Jemi sërish së bashku në kuadër transmetimeve tona të drejtë për drejta nëpërmjet ciklës së emituar që do të jemi të fokusuar në disa çështje të cilat janë të rëndësishme në fakt. Me mua në studio është ministri për sipërmarrjen Eduardo Shalsi. Përshëndetje, mirëseardhë zoti Shalsi. Kënaqësi që u kam studio dhe fillimisht doja që me anë të një kompromisi të biseda ndajmë në dy pjesë, e para njëherë tek zhvillimet politike që janë mjaft të rëndësishme dhe më pas tek çështjet ekonomisë që janë edhe më shumë të rëndësishme në fakt. Por duke qenë se kam të mirë kuptimin tuaj dhe ka çështje të cilat janë vërtet të nxehta. Kohët e fundit në disa media ndërkombëtare janë botuar disa shkrime lidhur me çështjen e lobimit Partisë Demokratike, që e sjellin edhe një herë zotin Basha në vëmendjen tonë pavarësisht asaj se çfarë ndodhi në proceset gjyqësore, burimet, parat, lidhja me rusët, e thënë ndryshe. A keni ju edhe bildi, madje unë thash disa media, por edhe bildi cilën zoti Basha i referohet dhe çështjet e cilat i ka përdorur për kauza shumë të forta në fakt të Partisë Demokratike, ka qenë një ndër mediat e cila e ka sjellë në vëmendje. Komenti juaj, cili është për këtë çështje nxet? Nuk besoj se vinë rastësisht as njëri dhe as tjetri artikull në për media. Nuk është as befasi që Basha që u përpoqti vendoste flakën në Shqipërisë mbështetur mbi disa themi fakte të bildit, nuk bën asnjë lloj prononcimi. Ajo që bën të rënd këtë histori është hipoteza sipas të cilës disa parti në disa vende të caktuara janë financuar pikërisht për të penguar integrimin evropian. Pra, faktet e risjela, sepse për ne kanë qenë të ditura, janë faktet të cilat nuk mund të mohohen, kemi dokumenta, kemi deklarata edhe në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, që vërtetojnë, dhe nga ana tjetër kemi edhe një përpjekje për të justifikuar burimin e parave, por asnjëherë të themi mohim për këto shumat më dha të paguara me firmën e Lulzim Bashës. Ajo që theksoj dhe ritheksoj është delikate në gjithë të lajmë të themi, ka të bëj pikërisht me faktin se dita ditës po dalin informacione të dhëna të cilat të regojnë se ka një politik të caktuar për të penguar integrimin evropian, duke financuar disa parti anti-europiane. Dhe nëse ky është fakt, atëre gjë për cilën dyshohet, dhe thash jo rastësisht të dyja mediat nxjerrin këtë, ndërkohë që vetëm disa ditë përpara kemi një mbyllje të procesit në Shqipëri në rrethana shumë të çuditshme, do thoja, po dhe jo të çuditshme, duke pasur parasysh sistemin e drejtësisë për cilin ne kemi nisur një përpjekje të jashtëzakonshme për ta reformuar dhe ende nuk e kemi bërë, por kemi hedhur hapa të qëndrueshëm për të krijuar organet që cilët nesër do të sigurojnë një drejtësi si ajo që duam. Pra, pikpyetja e madhe mbetet, a është Lulzim Basha dhe Partia Demokratike e financuar për të penguar integrimin europian të Shqipërisë, a bën pjesë në partitë e financuara nga lobingje ruse, por jo vetëm, pikërisht për të mos lejuar zgjerimin europian? Ky është çështja shumë delikate për cilën Basha nuk ka folur, ka mbështetur një lëvizje, themi, mbi artikujt e bildit, ndërkohë që nuk ka asë një prononcim të vetëm për atë që ka shkruajtur ky organ. Dhe nuk është vetëm bildi, se janë edhe disa media tjera. Është Times, pra nuk, të thash, janë lajme të cilat nuk vinë të shkëputur apo të rastësishme, janë pikërisht në kuadrin e një investigimi të përgjithshëm, sepse nuk është Partia Demokratike dhe Lulzim Basha vetëm, por ka dhe partit të tjera, të asaj që dyshohet një lobbying i fuqishëm, jo, në vëndet e tjera, dhe thoja, në bedur për të përvuar kusht
janë të tjerë të përfshirë në të proces. Me gjitha të shalëci, kjo vjen si çështje e nxehtë në kuadrë disa shkrimeve të tjera cilat janë të ngjeshura. Vendimi i gjykatës, i argumentuar i prokurorisë, i pa argumentuar mbetë ndoshta në çështjet e juristëve. Nga ana tjetër, një marrëveshje e cila erdhi më njëherë pas këtij momenti për reformën zgjedhore dhe që bëri që zoti Basha të çojë ekspertët atje. Tani, e gjithë kjo çështje na dëmton gjithë si politik apo është fatur e zotit Basha dhe Partisë Demokratike, ndoshta edhe Bashës në raport me ti, të? Nuk është një lajm i mirë që në Shqipëri të ekzistojë një parti e cila ka pranuar financime për të kundërshtuar integrimin evropian të vendit. Madje është një lajm shumë i keq, një lajm shumë i hidh, do thoja. Por gazetat e kanë injoruar, do thoja, faktin e asaj që ka ndodhur në gjykatat shqiptare. Ndoshta për ta nuk përbën lajmë, sepse sistemi gjyqësor në Shqipëri dihet si është dhe nuk mund të presësh të bëj më mirë apo të bëj më shumë. Kemi qëndrime kontradiktore, sepse nga njëra anë e kanë akuzuar për që atë... Koha do të tregoj, por ajo për cilët ne do të jemi shumë të alertuar dhe shumë të vëmendshëm, është pikërisht të ndjekim me kujdes faktet, dakord, jo thashë theme dhe jo opinionit, dhe kemi fakte kokforta për pagesa të shumëve të tilla, dhe nëse këto janë të lidhura pikërisht me luftën kundër integrimit evropian të Shqipërisë, atë kjo është një ngjarje shumë e rëndë. E kuptoj. Që duhet mbajnë përgjegjësi, sepse thash populli shqiptar vullnetin e tij e ka treguar dhe është një nga popujt. Tani do të çelësim. Ka dhe një moment tjetër që lidhet pak me atë, me reformën zgjedhore, sepse sot nis edhe sesioni i ri parlamentar orën 17:00. Reforma zgjedhore në fakt është ajo që është në fokus pas arritjes së marrëveshjes dhe që duket se palët pak të kanë një lloj dakordësie me dirigjim dhe duke plotësuar të direktivat që vijnë nga përtej kufive, nga faktori ndërkombëtar, procese të cilat ne i kemi ndjekur. Megjithatë, ajo se çfarë do të prodhoi ky sesion parlamentar, mund ta kthejë në normalitet në gjykimin tuaj politikën shqiptare, pavarësisht se kemi një opozitë, opozitën e zotit Basha, e cilën e kemi jashtë parlamentit? Nuk mund të parashikojmë se çfarë do bëj Partia Demokratike dhe partit apo partizat e vogla rreth saj, por një fakt është që mbas një sjellje destruktive, mbas përpjekjeve për t'i vënë zjarrin në Shqipërisë, nuk bën gjë tjetër vetëm i vënë zjarrin vetes tyre. Dolën nga parlamenti, dolën nga zgjedhjet vendore, një kosto shumë e lartë për një parti politike të përgjeshme. Dhe nëse kanë nxjerr mësimet e duhura, atë do të kenë kuptuar që ajo ishte një udhë pa krye, ku futën forcët e tyre politike dhe një mënyrë për të mos fituar. Hapet rrugë zgjedhjeve normale dhe të parakoshme me këtë hapur? Po, me reformën zgjedhore? Unë nuk besoj se jemi në fazën kur duhet diskutojmë zgjedhjet të parakoshme. Zgjedhjet janë në vitin 2021. Ka arsye kur zgjedhjet ndodhin. Pretendonin t'i bënin një vit përpara, duke menduar që kishin mbështetje popullore. Në fakt, interesat e krerëve të partive ishin interesat e tyre personale për mbijetesë politike, nuk ishin interesat e as pjesës më të madhe të popullit opozitar, sepse ndryshe nuk do kishin dështuar me turp siç dështuan, apo e gjithë ajo rrugë radikale që ndërmorën rreth një vit më parë, dështoi krejtësisht. Në këtë kontekst do thoja që ne mund themi se cilët janë gjërat që ne kemi marrë përsipër për para shqiptarëve të bëjmë për t'i çuar më tej. Ndërkohë që se çfarë do të bëjnë ata, shpjesa tyre të mirëpritur në tryezën, e cila u përshëndet edhe nga partnerët tanë. Shpresoj të vijoj e tillë, por ne jemi të përqendruar tek prioritetet që kemi caktuar, që janë prioritetet e shqiptarëve. A ka shpresë që në zgjedhjen, nëse zhvillohen dhe kur do të jetë pra fundi i mandatit në 2021-shin, të kthehemi në proces normal? Partia Socialiste ka qenë e shigjetuar në fakt për kandidatët që zgjodhin qershor për bashkitë dhe besoj që ka një kosto, ka një faturë, jo vetëm që spatët kandidat përballë, por rezulton që keni një listë me emra të cilat janë problematik. A do të quhet kjo një histori e mbyllur, zoti Shalsi? Ne pas reformës. Ne
që në vitin 2013, kur erdhëm në qeverisje, ishim koshient për vështirësit me cilat do të përbalëshim. Dhe naturisht që përvec se kemi qeverisur, kemi reformuar dhe vijojmë të përmisojmë edhe vetën tonë. Partia Socialiste është një forcë moderne, europiane, e cila është vazhdimisht në përmisim të vetës saj. Dhe nuk është se Partia Socialiste është imunizuar nga elementet të tillë siç përmendët ju. Ajo që është e rëndësishme në rastin konkret është që Edi Rama dhe Partia Socialiste kanë dhënë me prova se çfarë kanë bërë në ditën që janë informuar për personat me probleme. Partia Socialiste në rast nuk ka ndodhur. Është një parti e madhe, kur s'kishit as kandidat, ka kondicionuar ishte që të vinin persona të tillë, mund të thotë. Është përgjegjësi krejtësisht personale kur dikush i promovuar edhe në kohën e Partisë Demokratike fshe një deklarat dhe nuk është mjaftueshmërisht i përgjegjshëm për përgjegjësinë. Preferoni Shkodrës. Preferohem Shkodrës dhe kujdo dhe kujdo tjetri. Kujdo tjetri. Ajo që Partia Socialiste ka bërë dhe nuk e ka bërë politika para 2013-s, ka qenë distancimi i menjëhershëm dhe pa asnjë ekuivok nga elementet të tillë, të cilët janë përgjegjës për veten e tyre. Keni gabuar. Ne jemi për të përmirësuar sistemin. Ne jemi për të ndërtuar bariera të cilat mos të mbeten në dëshirën apo vullnetin personal të dikujt për të deklaruar apo jo, po të ketë edhe një filtrim paraprak. Dhe kemi të bëjmë me ngjarje, siç ishte rasti i Shkodrës, të ndodhur edhe 20 vjet, rreth 20 vjet më parë. Por nuk ka rëndësi se çfarë ka ndodhur. E rëndësishme në rastin konkret është si ka reaguar Partia Socialiste kur ka pas konfirmimin. Nuk keni raste të izoluara, e keni me dokumenta, prokuroria vërtet ka provuar, por unë besoj se ka një lloj kostoje për Partinë Socialiste. Një forcë politike, ashtu si kundër dhe çdo individ, nuk është imunizuar as nga gabimet. Sigurisht që në procesin e zhvillimit, në procesin e arritjes, në procesin e përmirësimit, gabimet janë pjesë e natyrshme e jetës politike, siç është edhe janë pjesë e natyrshme e jetës personale të çdo individi. Ne po mundohemi dhe po punojmë fort me mishë me shpirt që të ndërtojmë një sistem i cili t'i lejë jashtë individ me të tillë precedent dhe t'i filtroj në një mënyrë të tillë që mos të kenë mundësi as të hynë në gjarë. Dhe urej, mos kemi më denoncime që rezultojnë të mirë qenë, në fakt. Ndryshim temën e informacionit se është një histori më vete, në fakt, ajo, dhe besoj mjafton dhe përgjigjja juaj, çojmë dhe për ballin që do të bëhet 2021-shin, ajo më pas e fakton ose ka ose jo kosto për Partinë Socialiste gjithë kjo lloj për zgjedhje. Ndalemi pak tek argumentat politik, megjithëse pjesën e Luanit e ka dhënë zhvillimi argumentat ekonomik sepse jemi ndarë pranë pjesë më të madhe tek politika. Ku po orientohet vëmendja gjatë këtij viti? Tek cilat investime, zoti Shalsi? Në radhë parë duhet të themi që ne në dorë të vitit kaluar shpalosëm përpara shqiptarëve 7 prioritetet për mbylljen e mandatit. Sot, të gjithë e dimë, nuk janë më 7, po janë 7 plus 1, apo 1 plus 7, me qënë se prioriteti i rindërtimit të zonave të shkatruara nga tërmeti, mbetet prioriteti numër 1. Ndryshon pra, sigurisht, ishte e paparashikuar. Pra, natyrisht, ajo që ngjau ishte e paparashikuar. Shasin, zdi Basha, më bëri përshtypje edhe më duke interesante, një loj, ka patur dy deklarata, se po e kthejmë prapë të këzoti Basha, për mënyrën ishin 5 pika për mënyrën se si mund të asistohen bizneset. Ju, besë e geni një plan, por a janë për të marrë në konsiderat ato propozime i qoftë mërën si trajtohen me taksa, me që më futët e këqështja e tërmetit edhe? Të them të drejtën, ne kemi listuar dhe popunojmë në një skenar ku kemi marrë në konsiderat rreth 15 pika. Madje kemi marrë në konsiderat dhe eksperiencat e vendeve të ndryshme në rajon dhe më gjërë se çfarë kanë bërë me biznesin. Nga ana tjetër, kemi qenë dhe mbetemi në kontakt të vazhdueshëm dhe do them që kemi arritur një komunikim
si asnjëherë më parë me biznesin. Unë vetë personalisht nuk ka ditë që mos merrem me biznesmen të prekur, fort, kryesisht në rajonin e Durrësit, me dëmtimet nga tërmeti. Jemi duke diskutuar, sepse në rastet të tila ka shëmbuj ku janë asistuar për gjëra që biznesi nuk i donte dhe nuk janë asistuar për gjëra që biznesi i donte. Ne po vlerësojmë, kemi konkluduar në disa masa. Të them të drejtën, nuk jam në dieni të... Jo, që mënyrë si trajtohen me taksa... Në bashkëpua, do të shqivja, por ditë them që në kontakt vazhdueshme me biznesin... Do mëzdoshme, nuk është në i shpikë, që është i do mëzdoshme që duhet merë në konsiderat, por që do shta mund tjerë realitet pak të mpërsa i përket situatës... Ne kemi nëzirë disa pika vetë, ndërkohë që në takimet me shoqatat e biznesit në janë prezentuar edhe disa propozime nga natyre, në duhet i peshojmë mirë qëfar i shërben biznesit dhe qëfar e mbështet dhe e ndimon biznesin dhe natyrisht disa masa kemi marë, disa masa tjera do t'i marim, por duhet jemi shumë kujdesshëm dhe të bëjmë ato gjëra që mundemi. Mirë, dalem tek një çështje tjetër cilën e ndoqëm, është parku fotovoltaik i Karabastas. Çfarë ndikimi pritet këtë sektorin? Shkurtimisht e ndoqëm gjithë konferencën fjalën tuaj të ministres, por ndoshta për ta kuptuar se kur flitet për ekonominë është e vështirë për ta kuptuar gjithë ata që na ndjekin. Jemi në një moment ku po shohim edhe mundësinë e diversifikimit të burimeve energjetike në Shqipëri. Dihet tashmë me gjithë problematikat e heceve private, të trashëguara nga e kaluara, dihet tashmë që kemi kaluar atë fazën e emergjencës ku institucionet rëndësishme, si që ishte OSHE-ja, me një emër tjetër në aso kohë, ishin krejtësisht të falimentuara, po ndërtojmë bazën për të kaluar në një portofol më të diversifikuar të prodhimit e energjisë elektrike. Nëse jemi varur po thuaj se 100% nga burimet hidrike, duam të alternojmë burimet solare, erën, për të ndërtuar parqe diellore, si ky që propozuam sot, apo si ato që janë në proces, por jo vetëm, duke u mbështetur edhe në faktin që tashmë me përfundimin e TAP-it, pra projektit gazjellësit, të kemi mundësi të përdorim edhe gazin si një burim energjie. Projekti sotëm, do thoja, është një projekt model, janë reflektuar edhe mësimet e nxjera nga e kaluara, bëhet fjala për një projekt gjigant për 120 kapacitetit 120 megawatt, por i gjithë procesi është dizajnuar në një mënyrë të tillë, me deadline, me afate të përcaktuara, dhe që në finale do të shpallin live, do të shpallin në mënyrë më transparente të mundshme, fituesin, duke shpallur ofertat në televizion. E kuptoj. Kemi të bëjmë me një studim, themi të mirë fill të zonës, me kapërcim të procedurave dhe të pengesave që ishin vënë në re deri tani, dhe shpresoj që do t'jetë një histori suksesi, duke u nisur dhe nga fakti se vetëm javët e fundit, edhe qeveria, edhe ne, është shumë e rëndësishme ky projekt, ka pasur një shprehje interesit të jashtëzakonshëm, do thoja, nga kompani shumë prestigjioze, dhe ne presim një garë të mirëfill të emrave me shumë reputacion dhe me shumë eksperiencë. Shohim se çfarë do të prodhoj. Ndërkohë se i devijuam, se na mori vëmendje çështja e tërmetit dhe është e ndjeshme sigurisht, por ku do të jetë orientuar këtë vit ekonomia zyshalsi dhe çfarë nuk shkoi siç duhet në 2019, në cilin nga sektorët nuk performoi? Kush ka performuar më mirë para dhe kush nuk ishte në pritshmëritë tuaja? Do them një diçka bazuar edhe mbi sondazhet që janë bërë vazhdimisht gjatë vitit 2019, jo vetëm nga ne, por edhe nga shoqata të ndryshme biznesi apo institucionet të
të ndryshme. Duhet ta them që në fillim që biznesi shqiptar ka rreth 85% të problemeve, çështje procedurale, çështje burokratike, për çështje që nuk ka të bëjnë me nivelin e taksave. Pra, biznesi shqiptar i pyetur shprehet se do donte një ndryshim në aspektet procedurale, në aspektet se si i qasen institucioneve, në aspektet se si luftohet korrupsioni, në aspektet burokratike. Dhe pjesa më e madhe e ankesave të biznesit ka të bëjë pikërisht me këtë. Vetëm një pjesë shumë e vogël e biznesit ankohet për nivelin e taksave. Çka na ka bërë që vitin 2020 ne ta orientojmë në disa drejtime, një prej cilëve është edhe ai i fillimit të ofrimit të shërbimeve online. Ne jemi tek faza ku do të ta them me shumë kërajsi një konstatim jo shumë të bërë publik që vjen nga përdoruesit e e-Albania, i cili është portali që lejon një numër shërbimesh në funksion të biznesit pa qenë e nevojshme të paraqitesh tek sportelet e institucioneve. Për shembull, biznesmenët që përdorin shërbimet e doganës e din fare mirë se çkok çare kanë pasur në të kaluarën për të depozituar dokumentacionit, për të komunikuar me doganën, duke qenë vetë prezent në pikat doganore. Ndërkohë që sot, në kuadrin e një projekti paperless environment, pra një mjedisi pa letra, shumica bizneseve merë shërbimin pa që në domosdoshme të trokasin në zyrat e qeveris, apo në zyrat e agjensive shtërore. Pra, kemi fokusuar një vëmëndje të veçantë në ofrimin e këtyre shërbimeve që në fakt nuk e bëjnë thjesht dhe vetëm biznesin më të lehtë dhe nuk e lehtësojnë biznesin, por arrin të ndërtojnë dhe një sistem transparent, gjurmëshmërie për të parë se ku vonohen përgjigjet, pse vonohen përgjigjet. Mirë, kjo është një detyrim shumë e rëndësishme, por a nuk mjafton, kam përshtypjen sot i shalsi. Po i përgjigjemi kërkesës kryesore të biznesit dhe shqetësimeve kryesore të biznesit. Unë jam në kontakt të vazhdueshëm me biznesin. Dhe besoj se njoh mirë problematikat e tyre. Nuk e diskutoj fare, por nuk është zgjidhur edhe çështja e pronave njëherë. Mos harrojmë që ka çështje që janë shumë të rëndësishme. Po, sigurisht sepse se duhet sikur e minimizojmë, por ne kemi një çështje që ka disa probleme të cilat mund të zgjidhen shpejt. Ka disa probleme që duan pak kohë. Ka disa probleme që duan kohë. Problemet që duan kohë kanë të bëjnë jo thjesht vetëm me dëshirën dhe vullnetin, por dhe me kapacitetin për të kuptuar se çfarë duhet korrigjuar nga pikpamja institucionale, nga pikpamja ligjore dhe nga pikpamja. Më jep një përgjigje shkurtër. Sot që flasim, jo, mund t'ju them. Jo, thjesht jam interesuar se duhet të thirrë diçka, ku do të kushtet jetë. E zem 8 viteve u bën rreth 18.000 legalizime, nga të cilat 80%, 90% ishin biznese. Po. Dakor? Dhe në pjesën më të madhe abuzive janë bërë 140.000, 160.000, 150.000 brënda të themi këtyre viteve. Por që të arrinim kjo pikë, na duhet të reformonim institucionin dhe ju dini fare mirë që institucionet nuk mund të ndërtohen sot me nesër. Kemi arrit të bashkojmë hipotekën me legalizime të agjencia shtetërore katastrë. Po bëjt një reform e thellë brënda dhe thash, janë ca rezultate të cilat vinë shpejt, po janë të disa tjera që kërkojnë kohë, pikërisht për shkak të kohës që duhet për të ndërtuar institucionet. Ne kemi vënë gishtin mbi plag. Se jam limitet e kohës, zotë Shalsi. Jo, do shta për të ambaruar logikën, kur thoni keni vënë gishtin mbi plag, e keni fjallën për mënyrën se si po asistohen? Kemi vënë gishtin mbi plag, sepse shpesh herë debatet publike, apo ato që rëndom shojnë shqiptarët, nuk kanë bënë me problemet reale shqiptarëve. Ndërkohë që, po, ka qenë një çështje shumë e nxehtë mënyra e se si ishte organizuar hipoteka, mënyra se si ishte ndërtuar e Luizni, mënyra se si funksiononin këto institucione brenda, mënyra se si rekrutoheshin njerëzit, ndërhyrjet e shpeshta në politikë, por ma një institucion, por në fakt ky ka qenë një problem
madhor në të gjithë institucionet. Dhe ndaj reforma e rekrutimeve që ka filluar dhe në rastin konkret në arsim, po funksionon mës miri me portalin që seleksionon dhe shuan çdo lloj të themi dyshimi për mënyrën se si rekrutohen punojësit në sistemin në, apo kemi ato të infermierëve. Se shpërndam, e kemi shpërndar pak bisedën në fakt. Janë çështje për cilat shqiptarët. Jo, për kohën që kam unë në dispozicion, se unë e mirë kuptoj dhe jam në limitet e kohës, kështu që unë të falenderoj se shalsi që ishe me mua në studio, betet e hapur ndoshta për tilla çështje dhe unë vetë jam interesuar, kemi ndoshta edhe biseda tjera, duke qenë se u përqendruam tek çështja politike. Ju uroj punë mbar. Faleminderit. Ndërkohë, nderuar klishikues, kjo ka qenë biseda e cilën e gjeni edhe në faqen tonë zyrtare, shqiptarja.com, sigurisht të zbardhur, por dhe të plotë si intervistë. Dhe jo vetëm, janë dhe zhvillimet kryesore ditës, të cilat i gjeni po në korale në faqen tonë zyrtare shqiptarja.com. Bashkë do të ndajemi këtu, ju mos u largoni, sigurisht ka dhe zhvillime të tjera mjaft interesante, të cilat do të vijojnë të jenë në transmetim të drejtë për drejtë me kolegët në vim. Miru pafshim.